E na të thonë shumë qartë, e këna dërzu një kërkes për komision, onë në ndi, të emiratujna, po garantujna në amën PDK, që këna mjallo votat edhe komisionin që ka propozu opozita. Bili atina, po dujna mja zgjeru, dhe në fund, do mund dohë që dolnim të ata djem të Stanishiqit, të Rankovicit, të ku dujnja nisëm, do mund këtë flasëm, do mund se tonë e dim, do mund 5-0 e dim edhe kush ka përnu ma erët, edhe që ka bu, ku dujmi, do mund as kena ku gjobem shef. Plus pushteti ko këtë instrumentat e mundshme, deshtë bez deshtëm na për me bo këtë pjesë të timit. Këtu janë disa pyetje tjera që du të mi përgjegjë, edhe për shtap penal opozit, penal pushteti, do mund se ko shumë pikë pyetje këtë proces, do mund e piti përmani disa, do mund konë ngritje të rrymes, kundështim me nevojën, do mund ka rritë rrymen 100%, ka pos nevojë për 2%. Ja ka dojë 126 milion euro pa procedurë, një kompanije private, unë zonë një ambasadër, i Republikës Kosovës, i miratun pa procedurë transparente, një mik i kryeministrit, me 600 njerë të morën për operatorit genit Serbis, jo Slovenis, logari, cëtë i ka tri e kesh, edhe në pikpytje ku i ka qu, edhe qatë ambasadër s'paguzojnë me hjek, do maj pa u maj malë se qeveria, sot këtë qeveria, 18 ministra, 58 deputet, kryeministri, presidentja, këtë janë vunë mbrojtje me mbrojtje një ambasadër, i cili, do maj ka bonja 3 vepra penole që na pedina, nështë e ka bonja 30, do maj para, nuk e ka deklaru një biznes, të regjistru në qysh në 2016, i cili ka pranu, para se me dërzuaj deklarimin e pasunis, 600 mjerën logari, e kam shef biznesin, i kam shef të hyrat, i kam shef edhe biznesit tjera, ka të rikë parën njërë paleshme, ju ka bloku logaria në ka përdojrë pozicionin e ti si ambasader, ma ne i besat e kem po shqetsu, se zdiak mi po një raport që ka dërzu qeveris, do maj nuk dijet a o agent, biznesi, a o ambasader, do mën kitë raport në i full, edhe full fjollë matë mira për bizneset që i ka takuaj, e cëtë ka negociu për kontrata, për së punë ambasadoj me negociu për kontrata. E që, a mësë dore e ka fushme për me dhe ekonomin? Jo, e ka në konzit, ma shumë e ka në konzit, në ato në dim që e ka në konzit ekonomik, punën e soj, punën e parë ambasadori nuk e ka me shqitërrym. E ka me mbrojt interesin e Kosovës. Po them që ambasadori duhet jetë punëtori në një kompanija. Qka bojnë tjertë ambasadar? Do më qka bojnë tjertë ambasadar? Kure kem një ambasadar t'il, do më qka bojnë tjertë? Cëtë në prioriteti jurë? Shala. Mendoj Gjoshi që nuk qëndrojnë akuzat e opozitës. Se? Ta zëmë të marim rendë, si që ta Gjoshi. 120 apo 100 milion euro që i ka pagu qeveria për rrymë. E qeveria nuk e ka dhonë kjecit. Ku pedi se ka në? Kjecku është institucion publik. I gojnë, e ka për detyr me blerë rrimë jashtë. Jo, ka për detyr me blerë rrimë jashtë. Lem të lutëm, bësh të sekundë, lem. Jo, nuk ka penal. Ja, penal, oba. Sështë penal, oja. Kjecku është i njëti pronor kjecit dhe kjecku. Ja, nuk është ashtu. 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 Kjecku e ka për detyr me blerë rrimë. Po, qalë... Se e kam bohën e ekspert, nuk jam, në ka të regu eksperti i energjisë, kër e kemi pas në një emision këtu. Se na. Sëpësa su nuk e kam ditur. Okej, në e shalën në dëgjëm, po. Ne i prodhojmë maksimumi gjoshit dikun 800 megawatt. Që da që tabelën të kanëzojnë, që da që tabelën. Besoj e ka tabelën që e ka... PDK-ja nuk kam belon me spekulu kërkan, mo. Në kur rez, do mo. Të vërtet, aflosëm dhejnë me nxes, ku kem, do më rohën e punës e këna kryna, ajde qesëm këqyre sa prella Kosova, sa ka pos kërkes, sa ka pos nevoj. E pësë pëshrum PDK, nuk pëshrum kek. Po ajde në del keku në të demantar, ose albin kërte, ose kush dhe bine. Po, dëgjë e shalën, të një, edhe pasaj. 800 milion ne i provojmë energji, së mundëm e provojmë ashtu, fatë këtë sështë. 800 megawatt. Në falë, 800 megawatt, kërkoj falje. Gjatë dimrit, dikon arrim për dhem të full. Largo. Gjatë dimrit, arrim... Asi muj se kem kalu, se kem kalu 600. Asi muj se kem kalu 600. Dimrit, o? Dimrit, asi muj se kem kalu 600. 1200 mërë e mërinë. Po këshore mërë e këshore, tjapi besa kryeministri ta, që me arsi tu keqë të skandale. Në kryeministri? Jo, që shqipra zërë. One këtu statistika i dje dhe maherët, para se marë dhe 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 Po, shalën, gjatë kohës kur nuk ka pas krizë energetike, rjedhimesht, kur nuk ka qenë lufta në Ukrajin, jo, s'ka lidhe krizë energetike me rrimë, s'ka lidhe me Ukrajinën,
Dhe më kriza ka fillu 7 orë. Dhe më grajin në rritëshmimet, po në grupi në rritë. 7 orë kanë fillu më rritëshmimet shumë para konfliktit. Dhe më që ku i kemë gjithë të atjertë, shmimet kanë qenë pili matë lartë të përfillu konfliktit. Shmimet e rrimës janë rritë për arsyet kalimit të Gjermanisë edhe shumë shtetet dalimit termocentrale. Pandemia, u ndërlidhë pandemia. Pandemia, kja... U lidhë, po dhe pandemia, u lidhë me krizën në Ukrajinë. Nuk u lidhë, këtë Evropës ju ka rritë rrimë allo edhe në stop për rritët. Kjo është një fakt, kretë e dinë këtë fakt, nuk e di pëse për kontestonë këto. Kështë krizë energetike në gjithë këmë botë. Edhe kriza energjetike shkakton rritje të çmimeve, nuk jo vetëm ata drejtë faktin që s'ka të bëjë me Ukrainë. Tash ne kur s'kemi pas na rrym, mjaftueshëm gjatë dimrit, ne i kemi ble jashtë. Po çmimi ka qenë atëherë i lirë. Edhe na rrjedhimisht neve nuk na kanë rrit faturat. Se çmimi ka qenë i lirë. Çfarë ç'është çu shka qenë? Nuk e di sa ka qenë, po ç'është çu shka qenë. Kur ka ndodhur kriza, u rrit çmimi. Tash ti nuk i çuare pa ble me çmimet e më të mëdhaja. Pra ndaj u dorësht me stimulu qeveria. Besëm Gjoshi që ma përpara, më paskun që ashtu, ma përpara qeveria i kishti që ato 100 milion euro, që shishtini i stash që na dojt i ka 100 euro së cilit, pra na kish do që ashtu, se mi argju që shtu që shpo pretendoni jo, ka shku i ka kish përdora ne i kish. Pra ndaj nuk është qita pali, qita pali, po na me vërtetu. Ja, nuk, bo, ju kini drejt, po absolutisht, ju dyshoni, une nuk po dyshoj as pak, ju dyshoni. Shpresoj që juve ju del mirë, une kom dyshim që kom ju dal mirë, po prap menoj që e kini qitë në pozicion të papavërshëm vetën? Jo, apo? Pushtetin deri dje. Po pushtetin me kundër penalti. Me... Po të? Na mendojmë që na nuk kena qitë pushtetin. Luj politike, mas në jem... Gjoshi, në Republikën e Shqipërisë 230 milion euro qeveria Roma i ka dhënë për krizën energjetike. Qeveria Roma... Po, po, qeveria Roma, 230 milion i ka argju për 2 mujë. Qysh me ko ka ragu për domon shtator e ka shpallë gjendën emergjente. Për qëfar të reagoni, për për dhe... Ata kanë tjera burime të rrymë me slutë për profesor. Ai ma shumë, ai kryeministër ma shumë... Nuk kem kompetit me... Si pas gjykimit të u... Ai kryeministër ma shumë gënjenë se që full. Nuk ka lipe, nuk ka lipe, s'ka problem. Po, 230 milion i ka argju për 2 mujë. Shqipni, dhe më krejt Evropën. Pyeti mergimtarët, a kina i shok në mergim? Gjermani... Jo, vish pak, vish pak. I kanë degët. Po, pyeti, a thuj, a tu ka rritë rryma? A ka subvencionu qeveria? Që që po të thonë? Kretë që është të rëndësishme. E dyta. Na këna kërtu, zëti Shola, na këna kërtu. Qëtëm, qëtëm, vish pak, Gjoshi. Një komisjen, me e ku këtë këtu. Ambasadorit Berisha. Besëm, Gjoshi, që une besoj që Slovenia është relativisht shtet i konsoliduar, nuk është shtet hajgare. Si kur të shkuen që ashtu që shpëthuni, jo. Heshtë për neve, zna kishë rarë anime të diskutu për Zotin Berisha. Me një herë batje e kishë botë madhe prokuroria e shtetit. Heshtë neve, zna kishë rarë në mërë. Sko drejt. Na, qështë? Sko drejt. E kishë mbrojt imunitet. E kishë mbrojt imunitet, pa atë madhe e kishë botë. E kishë në që letër presidentës, kryeministrit, jo, prokuroria, jo media. Prokuroria kështon zotëmi, që kjo njëri ka bu skandale edhe jo doni me të rjekë. Së është problem të njëve tëtë, mas njëra e këshim njës me diskutu për këtë se. Se shala po duke të vogë. Lutë, lutë, a i ka bu gabim. A i nuk ka bu skandale. A i nuk ka bu gabim, sepse i ka transferu pare. Ta për thuj një kësh përlo, për që shpërlo në pare në institucion financiarë, së më guptej. Nuk mundu të ajo më kënë shpërlarje pare. Ti mu për mi jep 600.000 euro në 600.000 pjaqë i gjoshit. Nuk është ajo shpërlarje pare. Qka kënë buon e gabim, është që unë kënë pranu më kënë dërmjecus. Por, në anën tjetër, kjo kënë partner me qatë firmë. Tash kur ta bën partneri jëtë një firmë, apo ma kry një punë, a i thuj jua, si thuj, edhe e treta. Ambasadori e ka bu këto, kur ka qenë biznismen, nuk ka qenë ambasador. Po, qyri tabela. E ke fjallën për periudën kohore, po. Periudën kohore, pos tabelave. Gjitha këto që deklaru, në të mojnë letë vërtetushme. Qëllimi për DK-së, për me themelu komisionin komi, mi hudh, do mojnë dritë gjithë kësaj këti skandalit madhë. Përfshi edhe këtë që është në ambasadorit. E di që kanë shtirë me mbrojt ambasadorin. Se do mojnë paret janë planu nëntorën dhe tërë në logarinë e zotit ambasadorin. Kuën kur ka qenë ambasador, jo kur ka qenë biznismen. Mandej, njëjtën kohë ka të shtrema, më nëshme me qitë njerë që tabelën, i shumë tabelën, njëjtën kohë, transferët të njëjtën kohë, 2020, në fakt. Njëjtën kohë, 4.1 milion e njëjta kompani ka ble, ka shqitë rrimë Kosovë. Pra, ambasadori, mandej, ka të rikë paret cash,
nuk ka transfer, nuk i ka deklaruat biznes e as mjetet, se de kolovërin malzi, du të me kon shqetsu na krejt qëtetarët e Kosovës, du të me kon shqetsu për këto, për këto skandale, do mon, na kem prit, bilit pakten, se qeveria ka, e ka, është registrimi biznesit, kure ka po 2016, nuk o të bëjmë atë pjesë. Jo, registrimi tjetërën, tjetërën, lutëm tjetërën, kem prezentuar për qarkullimin banka. Ka përgjimit se atër nuk ka qenë ambasador, nëse i referuam dokumentet në zjera nga... 2019, 2020... Po e fundit është 8 shtator 2020. Fundit 8 shtator 2020 nuk ka qenë ambasador, po me një farë forme edhe kjo nuk e hesh dyshimin, zoti Shala, për arsye se kushtrim. Është ambasador në pyetje, është njëri që ka qenë pjesë edhe pse refuzoi, edhe pse parimisht refuzoi me kuptu opozitën, prap du me kuptu opozitën, se është opozit, këta nuk mundën pa buka pa gzhurmë. Edhe kur e din që se kanë mirë, i kuptoj bre, se edhe vetëvendosja ka po zhurmë, edhe kur s'ka pas arsye. Është opozit, nuk mundën këta tash me mshirë, gojen edhe veç me najt me bërtit Albin Kurti, Albin Kurti.